Ah, að fólja næst hann. Jó, að. Það er stekk sjöfum að bá mæn með dólu. Jó, hvort sjóum býst þín þá. Jú zagaur þess kendis. Pomenonim ústu með jól trímin, a? A? Jo, a s'kem dhe në Peruni, a? Nëse ju nuk tregoni këtë që ka dini për s'kem dhe, o as nona juve s'kom ju njovë, bre. Ka për qëto, ish një flamën, të përlogu, ecë. Një është tash, që është i kri saltia në tru u shokët tëndë. Aje e sigurët. Me bo mësë me kalëzu drejtë, si atë shokën tëndë. Më bërlogë, dhe ty tru t'i qesi. Që, a peshe? Ty orë me t'marë. Mos me kalëzu drejt, a petë n'zohë qështu. Oke, regullë. Qutash. Shkoj ashtë. Më ratë shokin tonë se na nuk vrajna njerës. Dhe prej sotit, ti e njeri jonë. Sa e të t'firin, ki me orë këtu. Hec ma shpejt! Sonte, pas kanë me pru një tur prej Shqipnis. Pe lajmëroj atë dostin, t'ja u thajmë ka qepin mirë. Thire me njërë! Mam, kush më ka halla kallë dhomën tem? Oj, mam, a e ka minë, kush ujnë dhomën tem? Po t'ni, unë të akum halla kallë, une. Qka përdo me thonë? E pse, oj, mam? Qysh mërë pse? Trim t'ja me që si gjana po mirë është, a? A përdo me shkatru vjetën edhe neve, qka o puna jote? Fa, mam jem, po t'ja, për një me ka menon që o konë droga. Pse, qka me menu tjetër, Trim? O, mami e mbra. Ullo qëto, qëtësoh, be. Be, mami, bre. Pse une me shku me pi drogë, ti pas tonat mirët? Po, edhe une qërshtu menova, që ki menu ti. Po ti s'pas ke menu qërshtu e trim. Ngo, mami, man. Ato nuk o konë drogë. Ato o konë milë. Po, e kun bo mu do kësa me rilë, se jena të boni fushat promovuese, kunder drogës. Po. A, tia, po do me më qitë mu që unë e kitë budolje, ma? Që ka puna? Po jo, be, mam, se qëta është kalëzoj? Kue ke lonë? Birë edhe të kalëzoj vetë qëtu? Kue kom lonë? E kom hup, e kom zhduk, s'ka? Ku ashtu, e, mam? Ku në sholje, Trim, e kom gjujtë? Ku punolla jeme, shka na paske e bon? Ha, shka kom bo, Trim? Pa e s'ko lidhe, se e blejnë atë tjetërën. More, ti, ku qësh po do me më tranu ti krejtë? A, po, tia, seriosisht e kia? Qësh mora e mora normal prap me shku me ble?
Oj, mam, po është për fushot, për më vuse. Për kundër drogës, më do kësa më rilë, dut. Trim, tja, për një me e ki, nuk është që e shkem të menu në? Po jo, bre, mam, ta më punë, unë më morë me qasë i sene. Kljut në. Qërë, Trim, adin qysh, jëmë të dashme të besu. Po të besoj, se i shola nuk është që ashtu që kam të menu, se mas mirë ti ti mua, di që kam bon, mere në anën tunë dhe kape mytë e krejt, mas mirë ti i ki me mytë. Po jo, me mam, hish më sanin ty. A e denë kone ki djala jo. Që jëmë të e thirë besën, ti të regoj edhe asajnë a bile gëzohët. Sa din sa më kishtë e cu, menja s'ta merë. Halo po dridhna. A përshe, se sa e dut në zonë edhe muj me të vra krejtë? Skendo, për ne jemi shok djetër mërbur, shkon kje punë. Ke menue që ta qetë mu shty me mua? O Skendo, për ti e din sa të këm një muë në ty. Po veç, mil shove në qafë edhe ta shok të tu. Po në si këm shok ata, ata për ti... Mi ke pas pare të bërë qysh me ti në zerën ty, ato pare. Luan, ata mu për dit janë ty më dëmë tu, e ato humbje këtë bjenë ty me i pagu. Se unë mi pagu, ata nuk janë të mi të mi. Sa të mbojnë mu ato keqë, unë e lëma ti për ty. Nuk bënë ashtu me njerës që të kanë një mu. E ti përdo me këthi të mirën me të keqëja? Kërë që të përdo rapi? Api nje? Api nje mirë? Skendo. O Skendo, kjo familje eme. Gruja, djali edhe qika. Mos bënë që si senet këshia. Këto nuk mujnë me shku këkun për ditun, se për cjellësit e mi e din çdo skut ku janë e kus janë. Ose a din sa gabi me trona jetu bo, që jesë së mirë kjo. Ngom këne o Luan Plakushi, mi bon 100.000 euro edhe mi bjen, e të kalzoj vendin ku me mi prunë, se iq mshirë s'kom ndaj robëve tu. Ma s'kendo ma, 100.000 euro. Ej, kokrat këllomoqit më konë këto. Këpë më zbëna i gare. Ajde natën e mirë, e shimi, edhe prit telefon prej meje. S'kendo, ma s'kendo.